Prokuroria e Beratit ka kërkuar dënim me 6 vite burg për Romeo Oçon, i akuzuar për kryen e veprës penale ngacmim seksual ndaj një të mituri. Ngjarja ka ndodhur më 25 nëntor 2024, kur ky person ka ngacmuar seksualisht një të mitur duke tentuar ta tërheqë me forcë dhe duke përdorur gjuhë të papërshtatshme për moshën e tij. Nga akti i ekspertimit mjekoligjor rezultoi se i mituri kishte dëmtime të shkaktuara me mjet të fortë prehës. Pas ngjarjes djali dëshmoi se ka lajmëruar të atin sapo vuri re që një burr po e ndiqte nga pas, duke tentuar ta tërhiqte me forcë. I mituri ka kundërshtuar veprimet dhe pasi ka njoftuar të atin, ky i fundit ka ndërhyrë menjëherë në vendngjarjen në kohë. Gjithashtu rezulton se Romeo Oço rezultoni dënuar më parë për të njëjtën vepër penale. Bazuar në provat dhe dëshmitë e mbledhura, janë provuar dyshimet e arsyeshme se i pandehuri ndërmjet veprimeve aktive të drejtpërdrejta ka kryer krimin e ngacmimit seksual ndaj të miturit. Për këtë arsye, prokuroria kërkon deklarimin fajtor të tij dhe dënimin me 6 vite burgim.